Një 46-vjeçare nga Kosova ka gjetur vdekjen teksa ishte me pushime bashkë me familjen e saj në zonën turistike të Shëngjinit. Ngjarja ka ndodhur në orët e para të mëngjesit të kësaj të hënë, në dhomën e hotelit ku po qëndronin në zonën e Ranës së Hedhur, ndërsa viktimë është Trandelina Berisha. Sipas burimeve, gruaja nuk është ndjerë mirë, duke shfaqur probleme me frymarrjen, dhe menjëherë familjarët kanë njoftuar urgjencën e spitalit të Lezhës. Pavarësisht mbërritjes në kohë të autoambulancës bashkë me personelin mjekësor, 46-vjeçaria u gjet pa shenja jete. Trupi i pajetit gruas u dërgua në Institutin e Mjekësisë Ligjore në Tiranë, ku do t'i nënshtrohet ekspertizës, e cila do të përcaktojë shkaqet e vërteta të vdekjes së 46-vjeçares nga Kosova.